Bile shumë. Nuk është më kohë atash të paragjykojmë pretendimet e prokurorëve. Ato janë aty, mbi ato janë ngritë të këtë akuza. Mund të lasë nga gjithë ditën se i kanë marë, buqë ke vijë, ka bëtë tjetër e tjetër. Ato janë aty, mbi to është ngritë të këtë akuza. Ta është, nësë mundi paragjykojmë ma ato. Lufta jonë është që me kunder argumente ta përgadisim drejtsinë. A kemi, kemi sa duse, na kemi qenë popull që jemi ngritë në një luft mbrojtëse, për shlirim. Na nuk kemë pas fuqit për baljes me servim në asë një aspekt. Asë numerik njërzor, asë teknike teknologjik. Ka problemi kytë që duhet shqetsuemi. Për mes këtyre gjykimeve, a mos po na gjykohet qëllimi luftës unë? Dhe dy gjykuar vetë vetën për mos veprim. Nëse flasmi për skemat, si që përmendje dhe ambasadori, këtë në qënë ka drejtim, pra ndaj përshikusin e kështë. Nëse arrinë me na u gjykua qëllimi luftës tonë, na kemë dështu. Na kemi dështu krejtësirësa, atërë, mbi këtë luftë, mbi këtë drejtësi që patë lufta jonë, Gjenedeja ka vendosë pas luftës u qekesë, dhe shpallës përvarsit për drejtësin tonë, për të pas shtetë dhe përvarsit. Dhe nëse neve në Hagë, na gjykohet qëllimi kësaj lufte, na kemi dështu elementin në kysë kësaj përvarsie. Doktrina ka qenë qartë e juaj, Azotë Berisha, e u që kësë. Pikrist. Pse në ju... Në asaj doktrine dhe e një bërë partner të NATO-s. Plutëm, plutëm. Si u bërë NATO partner e një doktrine, e një guerrile... Pikrist, pra, që paska pas element kriminal në veprimtarinë e saj. Së mund tjetë. Ka munges veprimi drejtësisë. Drejtësia ta shikar rurin të, nuk ka ma me paragjyku pëse nga ka qujtë ashtu. Tu ka ndërtua këtë akuza me këtë për kufizim. Dhe jo në ashtë me luftu që mos nga gjykohet qëllimi luftës. Si ndërmarje. Sepse nuk ka pas ndërmarje. Ka pas një kryngritje populore. Ndaj një represoni dhe dhune që ka kaluar në gjenocid dhe krime kundër njerëzimi. E ke këtë videon aty? E kam këtë videon. Shqipe që ka është më rëndësi? Shqipe që ka është më rëndësia, Ridvan, edhe diçka? Që kë lëshojt lutëm përsa ko që mund dëgju, afrojnë nga të mikrofonit. Nga ata 10 dalloheshin për vjedhje, vrasje, masakra që unë nuk mund t'i besoja dot. Nuk konsumonin as droga, as alkohol, por intereson të pasurimi brenda një nate. Kam patur një rast në Rahovec, me një polis që një shqiptari i ka prerë kokën dhe e ka zirë për disa dit, për t'i nëzirë tre dhëmbët e artë nga jo kokë. Këtë e tregoj se kjo më përndjek dhe duhet a tregoj që ta ke më të lehtë. Pas tre ditës që ka zirë atë kokë, ka shkuar në shtëpi disa dit, dhe nga jo kokë, a i ka bërë lampë të avaline. Kjo është në studio televizionet Kosovës? Po, dëshmi... Një, kjo është një. E ki pas një natë këtu me në tërshalën që i të regonët ato uzve, televizionet të kësë. Që asë kush, asë një prokurorës ka shku me i marë tu. Dë, Ridvan... Dë, Ridvan... Ridvan, shifin të kjo. Masakra mes është e njuhë në Kosovë. Është masakra ma modës, jenë 500 njerët masakruar të vërarë. Në Gjakovë, për qëka është sënë, i flasin me emra sërbet lokal të komunës Gjakovë që e kanë kryat masakrë. Asë një pa di. Kanë leju në këto pretensat e prokurorisë thuët se janë ndjekur përfasus të komunitetit katolik, janë ndjekë e janë shapodhiju në vrarë, baza religjiozë. Nuk është e vërtetë, Ridvan. Duhet me dalë me i thonë sendet, na nuk mujmë me paracit perfekcionuar situatën e shqiptarëve në luftë. Në Gjakovë, njihet familia e Marjan Abazve dhe njihet familia Mushkja Gugve. Ka qenë pjesë e masakrave në Shqiptarë. Dihen krimet që kanë kryrë ata, krime monstruoze, që nuk thuen me fjallë. Jënë të meru se, vishë mi thonë, mi kujtu. Dhe kur kanë ikë bashkë me forësat serbe për shkak të veprave që kanë kryrë në Kosovë dhe jetojnë sot lirë në Serbi. E në madzi dhe asë një aktakus s'ka ndaj tyre. Prokurori, ambasadori kësën e tishtet e kërë prokurori Kosovës. Tjetra Ridvan, jo e ka komprometim të institucionet të Kosovës. Policet lokal në Gjakovë dihen me emra. Me emra, s'ka asë një aktakus ndaj tyve. Sot janë në qeveri, Ridvan. Kush në qeveri? Polic lokal që kanë bashkëpunu me bandat e arkanit e kriminellët, me këta që përfolë këtë farës të pëtoni, sot i kinë qeveri të Kosovës, i kinë të gjitha institucionet, Ridvan. Pra, është e kompromituar sistemi shtetëror. S'kisi ngritja këtë akuzë, kura i ka fuqi ekzekutive, qeveritare, ku ta dihune në policien, gjyësie, gjithë këndë. Ajo është i fuqishëm dhe t'i s'mundësh me ndërmarë, kur gjënda e ti.
Jo, mund të shkon në rol prokurori. Me pas kurajën qytetare, po? Jo, prokurori më ndërmer. Mirë, më mirë, leturnojnë. Ta hetojnë qeverinë tonë, si s'ka sot, policë lokalë që kanë punue, me njësitë serbe, kanë bo masakra në përgjakovë. Përgjakovë është shumë e dëmtumë në këtë aspekt. Atërk, unë e kom shku me dhonë, unë e kom shku në gjukatë mu pa ditë për shpifje. Pas këti emisione një prokuror special, deri Misuvi për shemë, dhe se kush doj, ishdosh me tirë ty. Shumë mirë e dhe në blerimi. Ma mirë se unë e dhe në blerimi që më ka thëmë. Jo blerimi, po se cili. Gjakovar. Po s'du të me heshtë, ma. S'du të me heshtë. Lutëm, prandajna nuk du të dëshpruhemi. Që është jashtë e penale në rritën e shtetit Kosovës. Na nuk Na duhet dëshpërohemi me mosveprimin tonë. A ndigjove këtë Slobodanin? Në studiet e RTK-së ka dhënë intervistën tiku. Edhe ka thonë se X polici me emër dhe mbi emër kanë zi ku ka njerës në Ravec. Ka maru në ona dhompa. Dhe ku shumë mërë me tari dhe? Pra, pse nuk i mërën lëndët që i përgaditi Bajram Kelmendi? I ndjirë mërë qindra dosi ka. Pse si morën të komisionit LDK-s që ka vepru gjatë luftës 98-99, me evidentu krimet? Ha? O është gjyrtare. Krejtë fushatën në kanë qmenë, në votoni një të mos lejoni me fitu vrasësit. Redvan, shikoje hipokrizin tjetër se tashti ato që mos shumë ti kanë ranë provim janë institucionet tona, shëqëria kosovare. Tendenca që përmes dihotomis deklarative, edhe të mbajnë kurshin patriotik të mbështetjes atyre që jenë po akuzon në agë, po gjukon në agë, po edhe këndrejna të abojmë drejtësia punën e vetë. Pa ditur se po munden me dëmtu me u gjuku sot qëllimi luftës tonë. Ajo është gjendja më rëzikshme që do të ndohë Kosovës. Fakt disponimi në Kosovë, po... Vesh një plotësim nësë është të mundu shumë shkurt. Më të drejtë i se një ngriti që është sepse të ne drejtësia është sektori në i dobe që në ka sjellën këtë ditë. Por kjo drejtësi nuk është se ka dështu vetëm për ndonjë njeri që mund këtë nga shqiptarët kërë një krim, po ka dështu më shumë për të ngritë akta kuzë edhe në raport me serbet që kanë qenë pushtuës. Por këto nuk duhet amnistohet edhe politika. Për mu fajnë kryesor e kanë të gjitha subjektet politike sepse merën me një një tjetrin. Dhe në fushata dhe para fushate, pas fushate, se cili kërkon interesat e vete. Pse nuk e kryoj një legjë që gjykatat të paktën, këto që janë me pasët drejt edhe në munges me i gjyku dhe me i ekstradu nga vendet e tjera. Nuk janë marë seriosisht dhe nuk ekziston asot një ligj tilë. Pra nëna, vim në këto situata, pastaj ne detyrojme të kërjojme atë si ku ne jemi kundra i drejtsis nërkomtare, gjykatës atje. Realisht, e tha i seni me të drejtës, si jemi problemi është tek ne, por ne duhet të kërjojme legjë për këtë punë. Duhet që kuvendi i Kosovës ta kërjon një legjë dhe thjesht, pastaj të kemi mundësi edhe në munges të i gjykojme që të drejtsia nuk bërë bërë. Ka, shife, e lejon baza juridike e këtyre dhomave në falë avokatës të përjnë tjepër, e lejon që të ushtruan padi edhe ndaj qytetarëve sërbë, nuk është të vërtet që e kuvizën. Ata mund të mos i përgjigjen, por atërë na përmes e uliksit dhe drejtsin nërkomtarëve projme edhe në Beograd. Jo, së mund është me vepru se s'ke legjë në parlament. Jo, jo, nuk është përgjigje parlament të ju. Legjë e ke probleme i të ku. Ti ngrit padi në dhomat speciale ndaj Milovan Milovanovic Qaldiru ku shaj vishë atje. Ti farë që të Krime që janë kryrë në teritorin dhe në statu të tribunalet. Për të lutëm tje, kreve, detyren tome. Por në asë që detyre si kena kryrë. Në asë kena gojnë plët. Pa, ke pa, mërë që, a ke pa hipokrizi, fani si du me rëzë, hipokrizi më të madhe. Se para tribunin, para përbal tribunalin special ka nëran provim shëqëria, civile, institucionet e Kosovës, përfajsusit politikë të Kosovës, deputet, ministrat, gjithë ka nëran provim. Gjithë fushatat, që i mojnë mendë dhe i sot, kanë qenë vrasësit. Strukturën e LDK-së, na kanë bra, pa i përmendë emë, se kom shumë respekt për ata burra, kanë qenë gjithë njerës eminent për vendin të ullë. Gjemal Mustafa, Enver Malokis, Metrasis, Maljadara, Shaban Mori, këtë gjithë të atyrë në. Gjithë e në kanë ljullë trurin, në kanë pështru në fëshata duke në thonë, këta vrasësit, mos i votoni se shifë kënë në kanë bra. Po mirë, a dhe gjutë rëfimin e... I Malishevës, këtë që që patë, në Karotës, jërë deputet. Fetarudit, po. Fetarudit, a ndë gjutë rëfimin e Fetarudit. A ndë gjutë që a fërke. A i theke, shëqëru së të isen Berisha në kanë vrahë. Kryeministri sot është i LDK-s. Ta shëkom luftën politike, i LDK-s është. Ministri financave i LDK-s. Qeveria është i LDK-s.
në parlament amandamenti për buxhetin për mbrojtje e votu deputet LDK-s që fatkesisht janë edhe fëmijët e çatyre të vrarëve, prindet e vrarëve që i kanë. Dhe për mbrojtjen e kujt? E vrasit fetarudit. A pyshe absurditetin dhe hipokrizin e kësaj shoqërie dhe ku ka shku? Din çfarë degradimi moral e kanë sjellë shoqërinë sonë? Me u diskutu se kom po e mbronti. Kena hyu në skema, me shnet nuk e di, kena hyu në skema, thash nuk e di se si është të exiti. Shqipe, njerëzit s'kan menu në vitin 2009, 2001 janë ka bojnë. Kanë bo deponime dhe pambulis. E sot është kua mu përbalë, gjithë ke medalat e përbalë. Se atje ka me mija faqe, këta që deponeshin që u bleshin me parë aty, pe ata aty. Jënë ble, nuk ka aty që së ishën ble. Kjo është një gjërim, në ashtë mund të jetë edhe ashtu. Po jënë ble njerëzit, kanë bo deponime njerëzit. Ku dojnë më shkuset? Unë nuk po thëmë ku dojnë më shkuset dikur që i vrete ishtë në burë kërësi. Por njëlla morale kanë milion brezave për mësë.